Erdhi jastëku i shumë kërkuar, më i shumë prituri, jastëku Cooling Balance nga Dormeo, jastëku i ri që t'jep ndjesi freskie. Dua t'i ftoj si kur kisha mundësin të ishit gjithë tu, ta preknit këtë sipërfaqe për të ndjerë freskin që të ofron, sepse me anë të kësaj shtrese, ti do bësh një gjumë të mrekullueshëm gjatë gjithë verës, por jo vetëm, jastëku është i përshtatshëm për çdo stinë, por sidomos për verën, do bini në dashuri, sepse realisht kjo prekje e lehtë është një prekje aq e freskët se ju ftoj gjithë për ta prekur nga afër, sepse nëse realisht nuk do e ndjeni freskin, hiqeni kanalin kur dalun më në televizor. Hiqe, thuj, më ke gënjyer, sepse është mundësia më e mirë. Vlera reale e këtij produkti është 4990 lekë, por nëse merr vetëm një, do ta marrësh në vlerën 2490 lekë me plot 50% ulje. Po prit, nëse merr dy, do marrësh një çmim tjetër, quhet 60% ulje, kurse nga ati e dini ju se sa lek kursen, sepse dy copë do i marrësh në vlerën 3990 lek. Shiko çfarë super mundësie ke. Një jastëk ndryshe nga të tjerët, me ndjesi freskie të mrekullueshme. Nuk do kesh bezdi, apo të flej në orën 1 që është vap, apo në orën 3, fli ku të duash, si të duash. Ama vetëm një gjë s'do të ndryshoj. Jastëku do të jetë jastëku i ri, i cili është fantastik tek ne, mundësia më e mirë për ta marrë. Një copë 2490 lek dhe dy copë, tu do të shkoni, dy copë 3990 lek. Mundësia më e mirë për të rezervuar tani, duke telefonuar tek numri po shënuar, duke na ndjekur në rrjetet tona sociale dhe në faqen tonë në internet topshop.al dhe në gjithë dyqanet tona, në 18 dyqanet tona, anë e mbanë Shqipërisë. Miru pafshim dhe gjumë të ëmbël.